Receta e ditës së sotme është mish pule me bizele. Nisim me përgatitjen. Në tenxherën që do të gatuajmë, hedhim vajin. Shtojmë hudrën. Pasi hodhëm qepën për të na uskuqur, do ta kaurdisim mirë derisa të na bëhet transparente. Më pas do të shtojmë kripën. Pasi qepa është kaurdisur mirë, do të shtojmë mishin e pulës. Është koha të shtojmë patatet. Shtojmë karrotat. Do të shtojmë pak verë të bardhë. Do ta lëmë derisa të na avulloj, duke e trazuar vazhdimisht. Pasi vera avulloj, do të shtojmë majdanozin. Erëzat janë sipas dëshirës, pak piper të zi, kerri. Pasi i kaurdisëm mirë e mirë, është koha të shtojmë bizelet. I trazojmë sërisht. Do të hedhim salcën e domates. Sipas dëshirës, mund të shtojmë dhe pak hudër të grirë. Sekreti i shijes së kësaj gjelle janë erëzat. Ne i kemi shtuar dhe pak rozmarin. Dhe së fundmi, do të shtojmë ujë. Ujë do të hedhim derisa të mbulojmë mishin. Dhe do t'i lëmë të na zjenë me zjarr të avashtë.